çakış tu telefonu. Trubum. Yataşmıyor işte. Bravo! Oh my god! Olha o masculino, ele é só. Olha, a data será que não é? Nice, olha, olha. Adoro o clube. Adeus, são basquetos. Vai a demônio. Se trete de pavleite. Bravo. Se trete de pavleite. Bravo. Ma microfone script. Kuku moj dhët ljaka Mojnon me i dhët ljaka mojnon Jesë dhe me së trijen Për jo ka gnu qeta E për jo ka gnu qeta Se t'i shko në recepi E kuku mu së firme kisha thone Për jo t'u nga tjeta E për jo t'u Je bajis po du mu nale Ajt bit bit naj Po jo bit bynoj zemër Se zemër e gnone Me zemër po gnone A të kip të labi ishi Jek në bit bila man Je po gno java java E për në jama, jama E me të drisë në këmë të sënde Ka për të të gënoma Ajde! Ka për të të gënoma, bre Hajde për kim, të lëvish Esmer Mi, mi Jeni bir filaman Pasu të nukoja Vahja ka njës me reno Apo ato në gjakova Aja po të gjakova Ja nuk i rita në gjep E thujo pëllogje të kota E ja ka njës bilbili Apo ato si tova Me shkone zoni Kja ka njëse o Sasha të rrje Vish pak, vish pak Pa, atë më shko gojle A i në Spare pak Gjëzën të lajmë Gjëzën Mandale faqe tri, aman aman, dale ne faqe Ne më mërë? Unë në përprejke Apo, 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 apo Me dhe taman Aman aman, aman Jek në bërë Jesë të prej me rakit Sën të prej me rakit Në lene që pesina i sënte Ma mu po pëj në tjale Reqe komandanti Ajta Reqe komandanti
ta. Das wird nane bülbülü. Olmuş. Das wird nane bülbülü. Evet, bak. Yok. Vardı da sabah idade. Alexandria yeme. Kusenoni. Po ku ne pashazon? S'po me pashazon. Ed. S'kum po shuçe çe çe sot dit valla. U shkam për lajve. Ai! Ai! Bravo, yaşa. Ai, por sa bom essa. Tem que botar o treia. Tchau, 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 Kuki, ei. Ya mama nona mayinona Ah baba ni bibidi Bravo baba kana bibidi kuku Shisha kama dede Kusaba na svice sude Kuina pai pai sefe Bravo Spuita microfono life Da spekra no sadria Das bike da nossa tria non Ya passava no sonder Oi no nita dia Dia per dia tanto ci che Ah la che col gigerizza Ah mira E stas me poi Thank you.
që kjo. Pa, e të mësëm kallë. Ka fojtë të shumë. Aaaa.